Dy turistët çek, Michael Stavos, 27 vjeç dhe Ana Kosinova, 36 vjeç, janë vrarë me plumb pas koke. Raporti mjekologjor u përpilua nga mjekësia ligjore brenda një ore. Nga autopsia rezulton se 27 vjeçari është qelluar 2 herë pas koke, ndërsa 36 vjeçaria me një plumb. Në bazë të këtij raporti, prokurorët kanë arritur të zbardhin dinamikën e vrasjes së dy turistëve çek. Mbrëmjen e Trekorikut në fshatin Prekal të Dukagjinit, ndërsa u thonin me një Forestrad Nissan. Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit thotë se kanë ofruar dhe një shpërblim prej 30.000 eurosh për çdo informacion që çon tek autorët. Në njoftimin paraprak të policisë, thuhet se ka dyshime se autori i vrasjes mund të ketë qenë duke u thuar me viktimat. Nga Shkodra Ardian Çipa, dhe versionin zyrtar të policisë sipas të cilit ky person ka qelluar mbi dy turistët. Hidhen dyshime se autori i kryerjes së krimit ka qenë brendësit automjetit të dy viktimave duke realizuar nga brenda vrasjen e tyre. Provat e gjetura në vendngjarje dëshmit e tjerë nënshtrohen hetimeve të mëtejshme nën kryesimin e prokurorit zotit Besnik Cani dhe në bashkëpunime të do të thellojmë hetimin për sqaruar rrethanat e kësaj ngjarje dhe për të identifikuar autorët dhe motivin e kryerjes së saj. Trupat e dy të rinjve janë përcjell nga Shkodra rreth orës 10 të paradites së të shtunës në morgun e Tiranës. Ka qenë një telefonat në policinë e Shkodrës që ka sinjalizuar se në vendin e quajtur fshati Prekal, komuna Postrib në rrugën kryesore, është një mjet me dy shtetas të huaj të vrarë me armë zjarri. Në automjetin e viktimave është gjetur një automatik, ndërsa jashtë mjetit e sekuestruar një krehër me fshek dhe dy gëzhonja. Rreth 30 persona nga zona e Thethit janë shoqëruar nga policia për të dhënë dëshmi. Dy turistët çek qëndronin në një kamp dhe në momentin kur janë vrarë ishin duke u kthyer aty. Kampi ndodhi vetëm disa metra larg vendit ku ndodhi ngjarja. Grupi hetimor i ngritur për ngjarjen vënë me dije se bëhet fjalë për një grabitje. Për të fshehur gjurmët, vrasësit kanë hedhur në humner makinën nga 15 metra lartësi. Kjo ishte dhe arsyeja që fillimisht ngjarja u raportua si aksident.